Bashkia Malsi së madhe ka inspektuar këtë të hënd të gjithë vijen liqenore për të konstatuar se sa njësi i trektare dhe banesa kërcenohen nga përmbytjet si shkaki prurjeve të mëdha. Në në kryetari kësaj bashkia sytë kindrecaj, tregon se për momentin është rezikuar një banes në fshatin Sterbeq, ajo e familjes Dreshaj, antarët e se cilës janë evakuar tashmë në një banes tjetër. Bashkia Mëllësisë Madhe, stafi e emergjensa e civile ka monitoru situatën në bregun licenor për shkak të prurë të mlaja të ujrave, por edhe për shkak të stuhive që ka qenë to të 2-3 ditë. Ne e kemi në monitoru situatën, e kemi ndjekur hapas hapi, ndodhemi këtu në stërbesh që si pika me nevralgjike e përmbytjeve, jo vetëm e kësha rallë për edhe, rallëve të tjere duke përfshi 2010-2011, dollën pekisht të këfamilja e miftar ndreshaj, i cili edhe me përparën ka patur për probleme me përmbytjet nga brejkullisë e norë. Në për shkak edhe situatës e kësaj familje, ne kemi evaku të kënjë nërtes po e tia që është pas saj shpijet. Ne si bashki dojë vim në ndim për gjitha problemet që kuj ka, që është materiale dhe financiare, për të kalur të situatë normal të trisht, situatë të cila ka probleme. Ndërko bizneset të cilat ndollë në afërsi të liqenit, nga via vrakes deri në hanin e hotit, kanë pezulluar aktivitetin e tyre, për shkak të frikës që i kanoset nga vërshimi dhe rritja nivellit të liqenit. Gjatë breku liqenor janë disa subjekte private të lokale të cilët aktualisht nuk janë në funksion për shkak edhe të prurit më latë të liqenit. Ne situaten, situaten për shojmë situatën, për ndjekum situatën për ditë, Ne bashkëpunojmë me komunitetin për dhe me njësit administrative në gjitha, në gjitha teritorin e bashkisë së malësisë madhe, po kështu në i bëjë thire familjeve që mund të hasin problemet e tila të kontaktojnë me shtabin e mergjensa të bashkisë e malësisë e malë për të ardhën në ndim, qoftë me materiale dhe me, edhe me gjithë problematika që mund t'i njekun kjo situatë e mergjende, pasi e para për ne është e pështimi jetës e njëzë. Zona e stërbeqit në malësinë e malë është me rezikuar nga përmbytjet, për faktin sa të janë dërtuar dhjetra biznesë dhe lokale për gjatë këtyre viteve. Për i dy ditësh ujë vazhdo në t'i afrohet shtëpive, ndërko që gjendja vion të jetë alarmante në këtë zonë.